Ndërruar miq, selam aleikum. Ja ku takuam dhe sot në këtë takim të përjavshëm ku do të diskutojmë çështje që kanë nevojë të trajtohen shtruar, të trajtohen hapur, të thuhen disa gjëra hapur ku me syre të identifikojmë dhe mundësitë për t'i përmirësuar. Do të flasim sot për atë që është konsideruar sëmundja e shekullit, sëmundja bashkëkohore, për depresionin. Mjaft raste bëhen prezent për ditë ku shohim njerëz që në kushte depresioni kanë tentuar dhe të vetvriten. Dhe për të diskutuar mbi këtë problematik, ne kemi ftuar si gjithmonë Hoxhën e nderuar Ahmed Kalaja. Hoxh, selam aleikum, mirë se vini. Aleikum selam, mirë se gjetëm. Hoxh, shpesh ju jeni shërbeni dhe si, po themi, mjekët ose psikologët e kohës ku njerëzit problematikat e tyre personale, familjare, shpesh vinë dhe i zbrazin tek ju për të gjetur një farë udhëzimi hynor, nëse po themi kështu, sepse ju jeni hoxhallar që flisin në emër të asaj çka Zoti ka shpallur në Kur'an dhe shembull profetit sallallahu alajhi wasallam. Unë doja të dija, a keni qenë ju dëshmtar të ndonjë rasti kur dikush ka treguar përvojën e tij personale se si në kushte depresioni ka tentuar dhe të vetvritet? Sigurisht që rastet, me të drejtën siç e thatë edhe ju, domethënë përderisa jetojmë në shekullin modern, i cili mbart në vetvete shumë zhvillime, shumë teknologji, shumë përparime, por në të njëjtën kohë edhe pjesa tjetër, pjesa e humbjes kontrollit njerëzor, ankesat mbi shëndetin, sidomos mbi atë pjesë të shëndetit që nuk është fort e perceptueshme ose arritshme për sa i përket pjesës medicinale, pjesës doktorale. Edhe kjo pjesë është e shtuar shumë si pasojë e shumë faktorëve, duke nisur nga mjedisi, teknologjia në duart e njerëzve, mungesa e një motivimi real përse njeriu jeton, dhe cili është shkaku i ekzistencës së tij dhe çfarë ka më pas mbas kësaj bote rotin ose mbas kësaj jete rotin ku të gjithë njerëzit vinë në këtë botë, pastaj mësojnë, studiojnë, pastaj shkollohen, pastaj martohen dhe krijojnë familje, pastaj do të vdesin dhe kjo është tek gjithë njësoj e pandryshueshme. Çfarë kuptimi ka kjo jetë, pra mungesa e një motivimi të fortë për arsyeën se pse njeriu jeton, ne, domethënë pjesa e hoxhallarëve, i vëmë shumë re dhe hasim shumë raste të tilla ku njerëzit kanë vuajtje të tilla, kanë situata të tilla problematike, derisa ka pas raste, domethënë njerëz të cilët kanë tentuar vetvrasjen, kanë shkruar, jam në një moment shumë kritik, kam pas një rast për shembull që dikush shkruante, thoshte unë e kam pistoletën në dorë, ai ishte jashtë Shqipërisë, ishte nga Kosova, dhe unë tani është fundi i jetës time etj, çfarë të bëj? Ishte një komunikim nëpërmjet WhatsAppit dhe raste të tjera të ngjashme, domethënë, saqë ndonjëherë, siç e thatë edhe ju, domethënë njerëzit vinë dhe shkarkohen këtu ke ne tek hoxhallarët, pavarësisht situatave dhe rrethanave dhe ngarkesave që mund të ketë njeriu në jetë, siç ka çdo njeri, mirë po situata të tilla dhe momente të tilla të bëjnë që të harrosh gjithçka, sepse në momentin që dikush çon një mesazh dhe thotë jam me pistolet në dorë dhe ky është fundi i jetës time, domethënë ty duhet të harrosh krevatin, duhet të harrosh shtratin, duhet të harrosh rahatin, duhet të harrosh gjumin, dhe ka pasur raste që jam marr 4 orë, 5 orë pa pushim me rastin fjalë, pasi nuk ishte një rast këtu brenda Shqipërisë, ka pasur edhe raste këtu brenda Shqipërisë, po flas për një rast konkret, që ti patjetër duhet filloje të komunikoje, të flisje, po si qysh tek etj, derisa shqyr Zotit, kthimi i njeriu tek Zoti, motivimi i tij për arsyeën e vërtetë se pse jeton, i bën njerëzit që të dalin nga situata dhe orientimi i njerëzve se jeta e kësaj bote ose ne jemi në këtë botë për të përballur, nuk jemi në këtë botë për të bërë bisht ose për të kthyer shpinën. Pra, atëherë ti ke për të provuar atë lumturinë që ti faktikisht po e kërkon, po se ke gjetur kund. Sepse është një shenjë dobësie e thellë, një lloj dorëzimi ndaj sfidave dhe sprovave të kohës. Pra në momentin që njeriu përballet me besimin e tij dhe me faktin që çdo gjë është e shkruar nga Zoti dhe është në dorë të Zotit. Dhe ne nuk kemi gjë tjetër vetëm se për të përballur me jetën, me sfidat që na sjell jeta, pastaj do të ndodhë çfarë ka shkruar Zoti. Pra, një sjellje e tillë nuk është se ti jep zgjidhje. Edhe i thash ndër të tjera këtij personi, domethënë, çfarë do të mendoje për nënën tënde mbasi ti ta bësh një gjë të tillë? Çfarë do të mendoje për të afërmit e tu? A do të pikëlloheshin, a do të kalonin ndoshta edhe ato në një situatë si kjo jotja? Pra, se ndoshta ti nuk po i dhim se i më vetja e tij dhe tu tesh që ti
ti kujtosh familjen, me familjarët, me njerëzit. Dua të them domethënë situata të tilla dhe rrethana të tilla ka pas shpesh domethënë, dhe shqyr Zotit, kthimi i njerëzve tek Zoti, të bëhen që të dorëzohen përballë fatit që është i shkruar nga Zoti dhe ti orientosh njerëzit që të përballen me sfidat dhe sprovat e jetës dhe ti orientosh njerëzit. Pra edhe duhet ti orientosh tek diçka që i bën, unë mendoj domethënë nëse do të themi a ka ndonjë përkufizim. Normalisht që përkufizimet janë nga më të ndryshmet. Ndonjëherë gjejmë përkufizimin si shkarkesa nervore, ndonjëherë gjejmë përkufizimin energji negative, ndonjëherë gjejmë përkufizimin ngarkesë shpirtërore ose lodhje shpirtërore, ndonjëherë gjejmë përkufizimin humbje imuniteti. Po unë them se këto janë të gjitha bashkë, që do të thotë ky nuk është një përkufizim fiks, që do të thotë të gjitha këto pjesëza përbëjnë atë që njeriu ka shumë element kjo problematikë, nuk është se ka vetëm. Pra e çon njeriu në depresion. Janë shumë elementë që përbëjnë këtë lloj situate, e cila e çon njeriu si fillim në mendime dhe mos përgjigje ndaj mendimeve. Domethënë, me çfarë kam parë unë, njerëzit përballen me situatë mendimesh, të cilave nuk kanë aftësinë t'i lënë të shkojnë. Pra vinë mendimet dhe njeriu mbetet peng i këtyre mendimeve dhe mundohet me ato aftësitë e tij të kufizuar të japi një përgjigje. Mirë, pa ato janë aq shumë mendimet që i vijnë njeriu, dhe ai e ka shumë vështirë të përgjigjet të gjithave, saqë ndodhet përballë një situate që thotë unë i humba energjitë, nuk përballem dot më. Zgjidhja më e mirë kush do të diçë në këtë rast, vinë mendimet dhe lëri të shkojnë. Pra mos u bëj ti peng i mendimeve, sepse ardhja së mendimeve ose filtrimit ose ardhjes mendimeve, futjeve të mendimit ne nuk u vejmë dot kufi. Mirë, po kemi një mirësi tjetër që mund të lejmë derën hapur, që do thotë të lejmë të vinë siç hynë dalin. Ty ndalin. Njerëzit nuk e kanë këtë domethënë, edhe kjo është faza e parë. Faza e dytë mbeten pengë disa mendimeve që ndonjëherë mund të jenë mendime që kanë të bëjnë me dyshime apo me besimin që faktikisht s'kan asnjë lloj realiteti, që thjesht janë vezvese dhe ngacmime shejtani. Ose ndonjëherë mund të jenë mendime negative në raport me familjen, bashkëshorten, nënën, vajzën, motrën, në kondicionet e tjera, dhe njeriu prap nuk arrin dot t'i jap një përgjigje. Pastaj çfarë ndodh? Këto lloj mendimesh fillojnë edhe, si më thon, aty mbetet ajo, le të themi, ajo rrotullimi, domethënë aty mbetet, aty ngec situata dhe këto mendime vinë dhe pastaj kalojnë në një fazë stresi, humbje vetbesimi, pastaj kjo kalon në një lloj dhimbje, në një lloj kputje, në një lloj dëshire për të mbyllur, një lloj dëshire për të mos komunikuar me njerëzit, një lloj dëshire ndoshta edhe për të larguar nga ushqimet e tjera, gjëra që janë shenjat e para të depresionit të thellë. Që kërkojnë pastaj një kurim të plot. Por vetvrasja në përgjithësi, pra si thua, grada ekstreme e depresionit, në përgjithësi në botë ndodh jo detyrimisht tek njerëzit që kanë halle, që janë të varfër, që kanë borxhe, sepse perceptimi është që e vrasin veten ata të cilët nuk kanë mundësi të jetojnë. Pra, ndërkohë në botë në përgjithësi niveli i vetvrasjeve është më i lartë tek shoqëritë e zhvilluara. Teknologjikisht ai sa ka probleme të tilla. Ata që janë më mirë nga ana e mëshirës. Nuk e mungojnë gjë nga ana materiale. Për shembull Japonia, e cila është një ndër shtetet më të zhvilluara në teknologji, është në vend të tretë dhe e ka një problematikë shtetërore. Shpesh aty mblidhet qeveria për të diskutuar këtë problematikë. Ndërkohë në Shqipëri, në rastet që ju njihni, njerëzit çfarë hallesh kanë që të shkojnë tek këtu, janë të varur nga droga, nga biçozi, kanë probleme familjare, kanë borxhe, pra cilat janë ato problematikat që më tepër i karakterizon rastet e vetvrasjes në Shqipëri, apo dhe këtu është fenomen që njeriu ndihet i pa shpresë, i pa vetvrasje. Ne duhet bëjmë dallimin. Vetvrasja mund të jetë ndonjëherë si një hap i zgjedhjes, si një problemi që njeriu nuk i jep zgjedhje, nuk ka të bëjë ndoshta ndonjëherë me depresionin. Pra depresioni nuk është domosdoshmërisht përfundim vetvrasje. Absolutisht. Kështu që vetvrasja. Po shpesh depresioni i çon njerëzit, nëse nuk kurohen dhe nëse nuk i çon ose i lën në një gjendje, domethënë të izoluar, në një gjendje që s'duan të takojnë njerëz, domethënë ai është një vdekje e gjallë, domethënë. Dhe vetvrasja, domethënë mund të jetë edhe për arsye lëndore. Borxhi, kamat, interesa bankare, mund të ketë, ka raste të tilla shumë, domethënë. Mirë, po nëse do të flasim për depresionin si sëmundje, atë nuk e gjejmë tek kjo kategori njerëzish. Edhe diçka tjetër nuk e gjejmë tek besimtarët. Ata të cilët, le të themi, gjejnë një formë dhe një mënyrë për të shkarkuar
energjitë negative, mendimet negative, ata cilët merren me një sport të caktuar shumë pak, domethënë në atë që unë domethënë kam hasur, shumë pak e gjej domethënë tek njerëzit që merren me sporte, tek njerëzit që merren me punë vullnetare, shumë pak e gjejmë tek njerëzit cilët kanë një edukatë, le të themi, mesatare të stabilizuar në adhurim dhe përkushtimin ndaj Zotit. Ose fare domethënë ose raste shumë të rralla që janë ato mendime, thjesht çështja e mendimeve ose vezveseve siç i thonë në gjuhën fetare, domethënë në gjuhën e Kuranit. Kështu që domethënë shumica e rasteve dhe shumica e situatave është tek ajo shtresë dhe kategoria e njerëzve cilët kanë arsimim, cilët kanë një le të themi mirëqenie mesatare dhe sipër mesatares, mirë po me sa kam parë, domethënë, ju mungon ai motivimi real. Ju mungon një arsye më shumë për të përballur me sfidat e jetës, pavarësisht se këto gjëra që ata po i konsiderojnë si sfida faktikisht për shtresën e ulët shoqërisë, cilët nuk janë në këtë, ndoshta as nuk i konsiderojnë fare sfida, po konsiderojnë komoditete që as i kanë menduar ndonjëherë, domethënë. Kështu që është fakt ky që e gjejmë tek ata cilët i kanë mbuluar ose i kanë përmbushur nevojat e tyre mesatare dhe mbi mesataren. Pra kjo kategori ka probleme me kuptimin e ekzistencës, e qëllimit pse jetojnë, sepse shpesh vjen të paezauruar. Ju mungon ai motivimi real. Pse? Sa ai çdo gjë ka të përmbushur. Dhe akoma nuk ka arritur lumturinë. Domethënë shkon ndonjëri prej tyre dhe provon gjithçka, mirë po nuk gjen atë kënaqësinë ose nuk gjen lumturinë. Që do të thotë ai që në gjuhën islame quhet pjesa e shpirtit. Pjesa e shpirtit nuk ngopet me fansa, nuk ngopet me famë, nuk ngopet me numër pasuesish, nuk ngopet me followersa, nuk ngopet me numër llogarie në bank, sa është. Pjesa e shpirtit është një raport krejt ndryshe, shpirti themi ne ka ardhur nga qielli, trupi ka ardhur nga toka. Kjo pjesë është pjesë e tokës dhe ti shumë mirë mund ta ngopësh pjesën e tokës. Mirë po pjesa e shpirtit si do të ngopet? Pjesa e shpirtit ngopet atëherë kur shpirtin e çon në altarin e vet. Ashtu siç trupi qetësohet dhe rahatohet atëherë kur e çon në altarin e vet, që është të ngrënë, të pirët, një jetë, një shtëpi komode, një makinë komode, një jetë normale, domethënë ku janë plotësuar kushtet mbi mesataren, edhe shpirti ka nevojë për altarin e vet. Altari i shpirtit nuk është tryeza, as nuk është një kënaqësi momentale. Altari i shpirtit është altari i Zotit. Aty në momentin kur njeriu i lutet Zotit, i falet Zotit dhe mundohet që shpirtin ta lidhë me Zotin. Aty pastaj njeriu ngrihet edhe del mbi këto probleme. Domethënë, siç thuhet, domethënë në shkencën e psikologjisë, njeriu kur është brenda katrorit problemit e ka shumë vështirë ta zgjidhë problemin. Në momentin që njeriu dhe shpirti i tij krijon kontaktin me Zotin, del nga problemi dhe i sheh gjërat nga lart. Për këtë arsye Zoti panoramën e qartë. Bravo. Për këtë arsye Zoti her mbas here Muhamedit alayhis salam në Kur'an e orienton që të fali dhe të mëshiroj, mos të hakmerret. Sepse në momentin që mundohet të hakmerret, mundohet që le të them ta marrë hakën e tij, do të thotë se është brenda katrorit problemit. Në momentin që del dhe i sheh gjërat nga lart, siç thot Zoti, "Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama." Nëse ju flasin ignorantët, thon selama, paqja e Zotit qoftë mbi ju. Pra nuk ja japin shansin ose nuk japin mundësi. Nuk e kthejmë të njëjtën monedhë, nuk e bien atë nivel. Sepse po ta kthesh me të njëjtën monedhë, je bërë pjesë e lojës. Në momentin që ngrihesh, e lër lojën të zhvillohet pa prezencën tënde. Dhe loja e cila zhvillohet pa prezencën tënde nuk ka kuptim. Kjo ndodh edhe në problemet familjare që mund të ketë fëmia me prindrit apo që mund të ketë me njerëzit e tjerë, në momentin që del nga dhe domethënë shkon tek Zoti, i lutet Zotit, i falet Zotit dhe mundohet të largohet sa më shumë nga problemi. Edhe nga ana psikologjike, domethënë vonimi dhe lënia kohë e zgjidhjes problemit e bën njeriu më të kthjellët. Pse? Sepse është pjesa emocionale. Në momentin që njeriu përballet me problemin, është shumë i ngarkuar emocionalisht. Për këtë arsye ka shumë vështirë të shohë gjërat ashtu siç janë. Pra do jetë shumë subjektiv në reagim. Në momentin që është më i ftohur nga situata problematike, atëherë ka mundësi të shohë gjërat shumë më qartë. Si më thon, ori thajt, ti nuk më pe mu, jo tha nuk të shihja fare. Do të ishin 3 veta në debat, ndërkohë që ky shifte vetëm një person dhe tjetri nuk e shifte. Aq i super ngarkuar ishte.
Ndërkohë që po të kishe dalë nga debati. Kishte këndin aq të ngushtë sa nuk shifte asgjë përveç objektit me cil debaton. Kështu që domethënë edhe kjo ndikon shumë, domethënë dhe në momentin që njeriu, ajo që tham, altari i Zotit, lidhja me Zotin, del nga problemi. Qoftë ky problem mendimesh, qoftë ky preokupime, qoftë ky brenga, qoftë këto qofshin sikleta apo vezvese, në momentin që del mbi to, i lënë zhvillohen dhe ato do të bien. Për të shkuar tek altari i Zotit, sepse ndoshta kjo është, po themi, ky është dhe shpëtimi i gjithçkaje. Si shkohet tek altari i Zotit? Kemi dëgjuar shpesh histori që dikush ishte në kushte depresionit të thellë, i foli dikush, erdhi fali dhe aty në sejdë qau pafund. Po a janë këto raste që ti shkon në xhami dhe u kryesit thuash? Apo ky person do të marrë disa hapa? Përveç atëherë ne tham, domethënë shumë prej shkaqeve që e çon njeriu drejt stresit dhe depresionit është pikërisht kjo që ne trajtojmë. Mirë, por kemi edhe një pjesë tjetër të shkaqeve që e çon njeriu. Është pjesa e shejtanit, e djallit, pjesa e mësyshit dhe e xhinëve. Kjo është një pjesë që nuk duhet mohuar. Pse? Sepse ka pas shumë raste ku i smuri ose pacienti i ka zhvilluar të gjitha hapat. Ka pas jetë normale, po i ka ardhur problemi me njerëz. I ka pasur edhe është munduar të gjejë një zgjidhje si nga ana neurologjike, si nga ana psikologjike, si nga ana le të themi domethënë emocionale, të gjejë një zgjidhje me doktor, me analiza dhe ka shkuar te kompetentët e fushës. Edhe nuk ka gjetur zgjidhje. Që do të thotë është ajo që ne themi domethënë gjendja e mësyshit dhe gjendja e magjisë ose e xhinëve. Pra edhe kjo pjesë nuk dikon te bota shpirtërore dhe gjendja emocionale e njeriu. Absolutisht që po. Mirë, po ne po flasim për shkaktarin, kush e shkakton. Atëherë që njeriu të jetë domethënë imun ose nëse i ndodh një gjë e tillë, le të bëj këtë pjesën e parë, siç e tham ne, domethënë ta ndjekit, mundohet të gjejë një shkakun dhe arsyeën dhe ta kuroj, por se le të shohim edhe këtë pjesën tjetër, sepse domethënë shumica e rasteve e mësyshit ose e disa lloj magjive e çojnë njeriu drejt vetvrasjes dhe e çojnë njeriu drejt depresionit. Domethënë mund të jetë edhe kjo pjesë, një pjesë ose mund të jetë thjesht ngacmim nga shejtani, që është ai i pari që e nis situatën dhe pastaj njeriu mund petet peng i ngacmimeve dhe i vezveseve. Kështu që gjëja më e mirë sipas konceptit islam është që njeriu, domethënë e para gjë është që ta marrë situatën me qetësi. Mos të bjerë peng e këtyre mendimeve dhe iluzioneve që i vinë kokë dhe të ndryshojë gjendjen dhe situatën. Që do më thonë, momentin që na vinë këto mendime dhe jemi në një gjendje të shtrirë ose jemi të ulur, ndryshoj gjendjen, situatën, merr bëj një vrap, merr bëj një punë, shkëputu, bëj diçka do më thonë, ose siç thoshte profeti alayhis salam, merr abdes, fal namaz. Dhe është e vërtet, unë kam pas këtë Ramazan, 3 raste kam pas. Unë këtë Ramazan kam pas 3 raste. Të personave që kanë pas shqetësime. Po, persona që thoshin unë nuk kam më arsye përse. I thashë shko namaz, atë të falim namaz. Pastaj mbas namazit falemi. Edhe me të vërtetë kështu bëm. Kur unë ulëm, hëj thash, si unë ndjeva shumë mirë. Po ato shqetësimet si kishe gjatë faljes, jo isha shumë më mirë se që jam jashtë faljes. E rëndësishme këtu filloi dhe zgjidhja. Pra abdesi, namazi, ajo formula a'udhu billahi minash shaitanir rajim, pra kërkoj mbrojtjen e Zotit prej sherrit të keqes shejtanit mallkuar, edhe ajo ka efekt. Fillon është biseda e parë që bën personi me Zotin, si thua, sepse komunikon, kërkon mbrojtje për Zotin. Mbrojtje për diçka që ai nuk e sheh, domethënë, që është prezente, po ai nuk e sheh. Kështu që normalisht ka të bëjë shumë këtu edhe personi me cilin njeriu komunikon për herë të parë. Se mund të jetë dikush që mund ta vejnë lojë, thotë që nge çmendur, këto janë shenjat e para të çmendurisë. Po faktikisht kjo s'ka lidhje fare me çmendurinë. Thjesht duhet që dikush ta kthejë llojit, si më thon ta zgjoj dhe të kuptoj, ose një rast tjetër. Më erdhi dikush, po këtë Ramazan, ka qenë mbas teravive, po prishim namazin e natës. Tha këtu në këtë vend, unë këtu nuk kam asnjë motiv për të jetuar. Pa mund të shkosh diku jashtë shtetit? Jo, tha. Domethënë situata ishte shumë e bllokuar. I them unë, po mirë. Ti thash, je i vetmi që e ke këtë lloj gjendje apo ka edhe të tjerë si puna jote? Sa njerëz kanë në Shqipëri tash? Pra po t'ishte ky problem i të gjithë njerëzve, atëherë si jetojnë njerëzit? Se kanë gjetë zgjidhjen? Thash, sa vet ishin sot në xhami? Po mund të ishin 2000, 3000. Ti mendon po si problem shoqëror tash? Po, tash ti mendon se këta që janë në xhami nuk e kanë këtë shqetësimin se nuk jetohet dot në Shqipëri, se
Po e kanë, po si e zgjedhin problemin, si e zgjidhin problemin, si e gjejnë zgjidhjen. Pra nuk je i vetmi. Normalisht në bisedë duke pa edhe shkaqet pse, do të thonë ka edhe shkaqe, do të thonë dikush mund të jetë një falimentim. Ka problem individuale, personale. Edhe përjetimi ekstrem i dështimeve ose i rasteve mosplotësimit dëshirave në jetë ose edhe kjo mund të shojë, domethënë mund të jetë një nga shkaqet. Ka mundot që dështimi në një fushë të jetës mund të shtrihet, pra dikush ndoshta në familjen e tij ka probleme, ndoshta i rast divorci, e shtrin këtë në biznesin e tij, në varet se si e përjeton, varet se sa sensibël, sa i ndjeshëm është personi. Ka njerëz që e kalojnë, domethënë, dhe ka të tjerë që e vuajnë dhe kjo pastaj u kthehet në sëmundje. Kështu që prej recetave që ne kemi dhënë është kujtimi se ose si më thon ti thuat personit që nëse nuk je ti i vetmi. Për shembull raste që kanë pas probleme fejesash apo martesash, si nga meshkujt apo nga femrat. I sa ti rast mund të jesh ti në botë që ndodh kjo, pse kështu do të ishte zgjidhja e vërtet, ata të tjerë si kanë gjetur zgjidhjen, pra nuk je rasti i vetëm. Pastaj më mirë tani, ka pas për përgjigjeve, më mirë tani apo të kishte ndodhur më vonë. Okej, jeni të fejuar tani dhe ndodhi, po sikur të ishim me fëmijë. Domethënë thjesht duhet dikush që domethënë të bëj punën e psikologut, pa atij psikologut pozitiv, jo thjesht një psikologu i cili bën seancën me para, edhe thotë ke edhe një seancë tjetër dhe ajo është me para. Unë mendoj, për veten time, përvoja personale, me këta njerëz, falënderimi qoftë Zotit, një seancë kam pas nevojë. Dhe jo një seancë të stërgjatur, le të themi 50 minutëshe. Në shumicën e rasteve nuk ka shkuar më shumë se një çerek ore. Sepse faktikisht edhe situata është thjesht ndonjëherë. Nuk është se ka një problematikë. Po personi ndonjëherë në mënyrë se si ta shpreh mundohet të mbylli të gjitha rrugët apo dritaret që ti mund t'ia çelësh atij. Mirë po duhet këtu, domethënë, ajo pjesa e suksesit nga Zoti, s'ka dyshim, po edhe pak zgjuarësia, mençuria, dhe unë mendoj se feja, qenit psikologut, ose atij që e dëgjon hallin e dikujt, edhe shumë i përgatitur fetarisht, atë e ndihmon shumë për dalë nga situata dhe nga gjendja. Sepse pjesa e fetarëve është dhe pjesa e besimit, që do të thonë atij kujtohet Zoti, i kujtohet ore fati është i shkruar nga Zoti, ne nuk mund dalim dot nga fati, po ne duhet bëjmë shkaqe të arsyet. A e diti se në Kur'an është shkruar, a e beson këtë ajet Kur'an që thotë Zoti nuk ndodh asgjë vetëm se është e shkruar më herët nga Zoti. Ndoshta mund të jetë e keqe për ju, po mund të jetë më e mira për ju, ndoshta është mirë për ju, po mund të jetë më e keqe. Ne nuk e dimë se ku është. Pa janë disa formula besimit, domethënë, pjesa e besimit jep shumë, të suporton shumë për të dalë nga situata dhe për të dhënë zgjidhje situatës. Edhe domethënë pjesa e besimit, po të mirë menaxhohet, e besimit personit që kanë Zot, që kanë botën tjetër, në xhenet, në xhenem, gjitha këto domethënë shërbejnë si indikator zgjimi që njeriu të dalë nga ajo vorbulla e stresit, e problemit, e përplasjes së energjive dhe të rri pak lart dhe pastaj çdo gjë qetësohet, çdo gjë rehabilitohet. Pra për të kuptuar pak më shumë thelbin e gjithë trajtesës që ju bët, këto janë probleme shpirtërore, pra një shterpsi shpirtërore që e kategorizon këtë lloj, po themi, këtë lloj kategorie këta njerëz. Pra, nëse do të flasim me përqindje, një 30% është pjesë e çrregullimeve të sistemit nervor dhe le të themi shkarkimeve nervore, domethënë dobësisë sistemit nervor etj. Një 30%. Pastaj unë mendoj që një 70% është kjo pjesa e dobësisë le të themi një 30% është tjetër, është pjesa e dobësisë shpirtërore për të përballë me sfidat dhe motivimin e të jetuarit e pse jeton dhe se kjo botë nuk është gjithçka, por ka edhe diçka tjetër mbas saj. Dhe pjesa tjetër që i bie 40%, pra desha ta ndaj 70-30 me 40, le të themi 30-30 dhe 40, është pjesa e mësyshit, pjesa e xhinëve, pjesa e të përfolurës, sepse edhe kjo domethënë ndikon shumë. Është prezente dhe është e prekshme. Është e prekshme dhe çon shumë situata të tilla. Ka shumë raste që ndodhin vetvrasje, apo le të themi mbytje apo helmime si pasojë e mësyshit ose si pasojë në këtë gjendje, në këtë presion. Mirë, hoç, pas një shkputje ne do të vijmë përsëri të trajtojmë diçka rreth kësaj teme. Ndërkohë miq, mos u shkputni nga ne, do të takohemi pas pak.
Rikthehemi përsëri në studio miq në këtë pjesë të dytë ku po flasim Shtruar me Hoxhën Ahmed Kalaja rreth depresionit. Hoxh, shpesh depresioni nxitet dhe nga zhvendosjet njerëzit largohen nga vendet e tyre tradicionale, nga vendi ku kanë lindur dhe ku kanë familjarët e tyre dhe udhtojnë drejt qendrave urbane. Mirë po, në qendrat urbane nuk kanë shumë të afërm, nuk kanë miq, nuk kanë shumë familjar, dhe ndoshta vetmia ndikonte kjo. Si të sillemi dhe çfarë këshillash do kishit për të afërmit e një personi i cili është prekur nga shenjat depresioni, pra ai ndoshta nuk ka vetëm se një shok. E ky shoku çfarë këshillash t'i japi, si të reagojë? Domethënë ti përmende shkakun që është ndonjëherë edhe lëvizja e njerëzve ose le të themi ai migrimi i brendshëm dhe humbja e ambientit, e shoqërisë, le të themi ndoshta edhe e natyrës. Pra nga një botë me male, me ujëra, ku të zgjon zëri i bilbilit në mëngjes, domethënë, strima e bilbilit në mëngjes. Vjen me zhurmave. Në një botë ku të zgjon boria e ambulancës apo diçka tjetër. Edhe kjo ka të bëjë normalisht. Zgjidhja është, domethënë, ti krijohet, si më thon, të familiarizohet në këtë shoqërinë e re në cilën ai ka ardhur. Dhe ka të bëjë shumë, domethënë, sa i gjenden pranë, sepse mosgjendja pranë e njerëzve të njohur të tij që ai ka, domethënë në qytet apo në atë zonë ku ai vendoset, që ndodh edhe kur njerëzit emigrojnë në Evropë, ku atje s'njohin askënd dhe s'din askënd. Domethënë, nëse këtu në Shqipëri ka preferenca për krahinat dhe për zonat, ose edhe për Shqipëri dhe jashtë Shqipërisë, atje vetëm kur dëgjon një zë shqiptari i duket sikur ka arritur gjithë botën. Sikur është një pjesë e vet atje dhe shkon dhe flet Shtruar të mëdha. Edhe këtu domethënë momentin që njerëzit që kanë ardhur përpara tij i ofrojnë le të themi ngrohtësi, i hapin krahët, e presin, e orientojnë, sepse njerëz të tillë domethënë shumë pak duan që të ambientohen. Momenti që për shkak të materializmit njerëzit nuk duan më që dikush të telefonojë se ka ardhur apo madje edhe është shpërngulur sepse ka ardhur, okay, pi kafe dhe e përcjell, po është shpërngulur do të thotë se duhet mendosh bashkë me të për hallet e tij ose për të zgjidhur problemin. E shikon si bar, e shikojnë si bar, domethënë, edhe ky, domethënë mund ta çojë, është vërtet që mund ta çojë njeriu në një situatë shumë problematike për këtë arsye, dhe sevapi i pritjes, për këtë arsye në Islam thuhet pritja është 3 ditë. Domethënë pritet njeriu që vjen 3 ditë. 3 ditë thot profeti e ke për detyrë, e ke për obligim ta mbash në shtëpi. Dhe kujdesesh për të, me kujdes të veçantë. Po, mbas 3 ditësh, atëherë është mirë që të vazhdosh, po edhe po nuk vazhdove je arsyetuar. Pra ke një arsye më shumë. Në Islam e ka parashikuar këtë lloj situate. Pjesa tjetër, profeti alayhis salam na tregon se sa më shumë t'i japim krah dikujt, aq më shumë na shkruhet sadaka tek Zoti, sepse koncepti i njerëzve mbi sadakan mund të jetë t'japësh lëmosh para të thata. Jo, prej sadakas është të orientosh dikë, të mësosh rrugën dikujt, të ambientosh dikë në një zonë, në një vend ku ai nuk është i ambientuar dhe nuk ja din le të themi sekretet apo të fshehtat, edhe kjo është pjesë e sevapit dhe shpërblimit, sepse konsiderohet tek veprat e mira për cilën ka shpërblim. Pra nëse ne lodhemi ndoshta me ditë tëra për të bërë një vepër e cila është shpërblim tek Zoti, kur na vjen dikush dhe don të jetojë apo don zbresin në qytet, domethënë, apo do të shkojmë nga një vend në një vend tjetër, në momentin që ne i gjendemi pranë, shpërblimi është shumë i madh tek Zoti, madje mund të jetë më i madh shpërblimi se sa i faljes apo i agjërimit. Profeti alayhis salam thotë që të shndroj me vëllain tim që ka një hall breng siklet, derisa ta zgjidhë atë. Nuk tha gjysmë apo një orë, derisa ta zgjidhë atë. Shpresoj që shpërblimi të jetë më i madh se sa të qëndroj në xhami një muaj të plot duke adhuruar Zotin. Pra, shisa mirë që nga kur ti i gjendesh dikujt që ka një hall dhe ka një nevojë, sepse si më thën, ky njeri ka menduar për zgjidhjet e veta dhe nuk ka gjetur si derë vetëm se ty. Më thonë za ti je shpesa e tij e vetme apo e fundit. Në momentin që ti ja mbyll, atëherë mos të qortojmë askënd nëse nesër pas nesër këtë dashojmë në botën e drogës apo në botën e krimit apo dashojmë të vetë vrarë apo në një gjendje shumë të rëndë, pastaj që do të angazhojë gjithë farefisin apo njerëzit për që ky të dalin nga klapia apo nga kjo situatë. Kështu që shpërblimi është shumë i madh. Ne duhet mendojmë shpërblimin tek Zoti i gjithësisë dhe nuk duhet i masim gjërat patjetër me se çfarë fitojmë dhe çfarë humbim këtu në këtë botë. Pra është feja, prap feja dhe besimi i cili na motivojnë që
të kujdesemi për këta njerëz, sepse shpesh këta njerëz kthehen barë në perëndim në kujdese për ta, vetëm se disa qendra sociale që kujdesen, po themi që ata të mos i mungoj ushqimi dhe pija, por se jo detyrimisht edhe të rikthejnë. Një grua fitoi xhenetin pse i dha ujqenit. Një grua fitoi xhenetin pse i dha ujqenit. Po dikush që mëson dikë se si të jetoj, se si të ambientohet, çfarë shpërblimi mund të ketë? Hoxhë, vitin e kaluar janë numëruar rreth 226 vetvrasje dhe 315 tentativa për vetvrasje, që thotë shifra alarmante, pothuajse çdo ditë dikush humbet jetën pa shkak, në kuptimin thjesht një gjendje depresioni, një betejë e humbur dhe ai jep fund jetës. Më kujtohet rasti kur Japonia ngriti një strukturë shtetërore për të trajnuar në Turqi, sepse Turqia konsiderohet një ndër vendet me nivelin më të ulët të vetvrasjeve. Pra çfarë? Pas lindjes mesme. Pas lindjes mesme. Normalisht. Ata zgjodhin Turqinë si shembull. Ata zgjodhur Turqinë sepse Turqia është, si më thonë, e mesme mes Oksidentit dhe Orientit dhe për me kulturën e tyre. Po faktikisht listat më të ulta janë vendet e lindjes mesme. Pasi besimi në botën tjetër, besimi në caktimin e Zotit ka një efekt, të më thonë, shumë të fortë, stabilizimi, qetësimi dhe zgjimi në të tilla situata dhe në tilla momente të cilat kjo strukturë vërejti se kur pyeten se cilat janë faktorët që e bëjnë këtë shoqëri të qëndrueshme deri diku që të mos preket, po themi, nga kjo problematik, doli që besimi në Zot, i cili është shumë prezent, dhe familja dy ishin dy faktorët që e ndihmonin këtë shoqëri të, po themi, të kishte një farë imuniteti ndaj depresionit dhe vetvrasjeve. Ndërkohë shifrat në Shqipëri janë alarmante pra. Politika, feja dhe familje. Ky studim, domethënë, i hershëm. Politika, familja dhe feja janë tre faktorët më të rëndësishëm, të cilët e shpëtojnë njeriu nga vetvrasja ose e çojnë njeriu në vetvrasje. Dhe ditën e sotme, domethënë, në shoqëritë moderne njerëzit edhe familjen e shohin si barë për suksesin e tyre. Shpesh fokusohen drejt suksesit profesional, karrierës dhe zgjedhin të martohen shumë vonë, zgjedhin të kenë shumë pak fëmijë. Si e shifri këtë pjesë, domethënë, okay, dikush është gjendur në kush depresioni, mirë po të shohim aty ndoshta i mungon familja, i mungon bota shpirtërore. Pra, a është koha që të ngrejmë zërin, sepse këto statistika çdo ditë dikush vritet, dikush tenton të vetvritet. Pra, si do shkoj ky trend kështu? Mos ndoshta si shoqëri duhet të bëjmë një lloj reflektimi ku jemi në raport me familjen, me besimin në Zot, me të afërmit, që sepse kur dikush është duke vetvrarë veten, pastaj situata është inshallah po e shpëtojmë. Po. Nuk ka dyshim se një familje shëndosh, një familje, le të themi, e konsoliduar, një familje ku gjithë secili ka pozitën ose pozicionin e tij, domethënë që gëzon pozicionin e tij, absolutisht nuk mund gjejmë situata dhe rrethana të tilla. Pse? Ngrohtësia familjare e prindit, e nënës, apo e gjyshit, apo e gjyshes, e vëllait dhe e motrës, domethënë është e pamundur, domethënë edhe nëse ka njeriu momente të vështira në jetë, momente stresi dhe depresioni, domethënë një përqafim i nënës, një lot i nënës, një përqafim i babës, një ngrënie së bashku është domethënë garantues shumë i madh i shkarkimit në ekstrem, domethënë. Për këtë arsye familja është një sure në Kur'an që ka emrin e familjes. Për këtë arsye, domethënë familja është një tregues i besimit. Për këtë arsye shumë këshilla dhe porosi vijnë për të konsoliduar familjen dhe për të mbajtur sa më shumë pranë familjen, respekti për prindërit, respekti për gjyshen dhe për gjyshen, kujdesi ndaj moshës së tretë, gjitha këto janë faktorë cilët faktikisht janë, le të themi, si shkarkime për njeriu, për të gjitha ngarkesat që njeriu mund të psojë, për të gjitha energjitë negative që njeriu mund të fitojë. Vetëm ai momenti kur ne gjithë e kemi këtë, domethënë, gjithë secili prej nesh lodhet, gjithë secili prej nesh ka stres, gjithë secili prej nesh, ose siç është rasti ynë që shkarkimet janë me dhjetra apo me qindra në ditë, shkarkimet negative që njerëzit vinë dhe shprehen etj. Dhe në momentin që shkojnë në shtëpi për shembull, ai djali kur del të mpret apo vajza vinë dhe më takojnë, më puthin dhe i puth, unë harroj gjithçka çfarë ka ndodhur. Ose edhe mund të jemi lodh në një moment kur jam i shtrirë dhe vjen ai fëmia dhe më hidhet përsipër dhe ai do atë lojën e vet, do të kënaqësinë e vet, të gjitha harrohen. Pra, për këtë arsye dhe Islami ka orientuar që njerëzit martohen herët dhe nuk duhet ta vonojnë martesën.
ndodhi një herë që në një sallë, domethënë, ndërkohë që pedagogja po i shpjegonte studentëve mbi shkencën e tjerë deri në fund, domethënë dikush e pyeti nga salla sa fëmijë keni apo diçka e tillë, domethënë bëhet fjala ndaj nga mosha para pensionit, ajo ishte kujtuar që nuk ishte martuar. Aq shumë e dhënë, aq shumë, po mirë, domethënë çfarë kuptimi ka jeta në fund fare? Është sukses i vërtet dikush i cili hes në karrierë, po ndoshta familja dhe bota shpirtërore. Hoxh, të kritikojmë pak edhe xhamit në kuptimin të shakejës, roli i tyre, sepse pyetja është vetëm tek ligjërimi, po ju jeni imam në një xhami të Tiranës, pra shpesh besimtarët që vinë aty vinë nga rrethet. A është xhamia një komunitet për besimtarët, a vinë aty dhe krijohet një komunitet ku ata gjen një shok, gjen një vëlla, gjen një besnik, gjen një imam, apo xhamia akoma nuk po arrin atë stadin ku njerëzit, si thua, hynë në një botë tjetër, janë më të qetë, apo thjesht vinë falen dhe largohen? Nga mesazhi që do të përçojë xhamia dhe si e ka kuptuar stafi i xhamisë pozicionin e xhamisë dhe rolin e xhamisë. Pra është e rëndësishme dhe xhamia, mund ta ndihmojë. Domethënë dikush e ka kuptuar xhamin që unë falem dhe pastaj mbyllet xhamia dhe s'kam punë më me njerëzit dhe s'ka as njerëz që merren me njerëzit, as njerëz që merren me as aktivitete, as biseda, as. Kjo është për mendimin tim, domethënë kjo xhami bën gjithçka përveç rolit të xhamisë. Sepse xhamia duhet të jetë një, le të themi, një fole apo një çerdhe ku pret, ku përcjell, ku ku zhvillon aktivitete, ku njerëzit gjejnë veten e tyre. Ka pas shumë raste, dikë e kam pyetur unë personalisht. I thash çfarë të ka bërë më shumë përshtypje kur ka ardhur në xhami. Gjithmonë flas për xhamin aty ku jemi ne. Tha takimet, përqafimet, shtrëngimet e duarve nga njerëz që unë i takosha për herë të parë. Thjesht afrimiteti që ata më dhanë mbyri që unë stabilizohem dhe domethënë të harroj shumë gjëra dhe e kam me rast konkret, di me emër dhe me mbiemër. Me iniciale, po desha ta them, personi i cili thot shkaku kryesor që unë kam qëndruar ka qenë mënyra se si njerëzit më kanë prit, më kanë afruar, domethënë, edhe pse nuk është se kisha ndonjë njohje më hershme. Se okay, as një interes më hershme, as ndonjë interes. Ka të bëjë shumë. Po edhe roli i ligjërimit fetar, mënyra se si hoxha apo ligjëruesi e përçon mesazhin. Sepse mënyra se si njëri e përçon mesazhin mund të jetë me frym optimiste, me frym, le të themi, ngjallje shpresash, dhe mund të jetë i njëjti mesazh që ti do të përçosh, po mund të jetë me mbytje optimizmi dhe me humbje shpresash. Pra varet se si jepet mesazhi, varet nga mënyra se si hoxha zgjedh për të çuar mesazhin tek njerëzit. Për këtë arsye shpesh kërcënimet ndoshta e rëndojnë gjendjen psikologjike të dikujt i cili është i ndur psikologjisht. Është i dobët dhe kërcënim me dënim për xhenemin aty edhe thotë ai po mirë. Zbohem më si njëri. Pra, për këtë arsye profeti alayhis salam kur jepte porosi dhe kur çonte njerëz për të ftuar njerëzit në Islam, ju thoshte beshira wala tunfira. Përgëzoni dhe mos qortoni. Pra, si më thën, baza në mënyrë se si do të komunikojmë me njerëzit është ngjallja e shpresës dhe optimizmi dhe nuk do të jetë as si pesimizmi apo le të themi friksimi apo trembja, domethënë. Miq, folëm për depresionin, këto ishin minutat e emisionit sotëm dhe ai që ka kuptuam është se duhet t'i kthehemi po themi besimit, sepse pa mbushur botën shpirtërore, pa ushqyer shpirtin ton, asnjëherë nuk do jemi të lumtur, biles rrezikojmë shumë, rrezikojmë që shijen e kësaj jete ta humbasim totalisht. Dhe nuk na ka ngelur shumë, na ka ngelur xhamiat, shtëpitë e Zotit ku aty të gjejmë komunikimin ton me Zotin dhe po themi atë vllazërinë dhe atë komunitetin ku përkrahim njëri tjetrin, sepse edhe besimtarët përfshihen nga vështirësi dhe dilema. Mirë, po ilaçi i tyre është besimi i tyre. E lut Zotin që ky emision na ketë ndihmuar gjithëve disi, ju le takim në javën e ardhshme, deri atëherë selam aleikum.